maratonës së poezive të Shën Valentinit i erdhi fundi dhe sot do ndaj me ju poezinë e datës 14 shkurt. Himni i dashurisë së Shën Palit. Po t'i flisja gjuhët e njerëzve të engjëjve, por po të mos kisha dashurinë, do t'isha por si bronzi që kumbon, e por si cimbali që tingëllon. Po ta kisha dhuratën e profecisë, e të dija të gjitha misteret, e të gjitha diturit, po ta kisha edhe fejnë e plot, me të cilën të mund të ndëroja vend maleve, por po të më mungon të dashuria, s'do të isha asgjë. Po ta ndaja lëmozhen, mbar pasurinë time, edhe po ta jepja trupin tim të digjej, por po të më mungon të dashuria, nuk do të më vlente asgjë. Dashuria është zemërgjër, është dhimbshme. Dashuria nuk ka smir, nuk mbahet me të madh, nuk krenohet, nuk është e panjerëzishme, nuk kërkon interesin e vet, nuk hidhërohet, nuk e mban mend të keqen, nuk i kënaq pa drejtësitë, por i gëzohet të vërtetës. Arsyeton gjithçka, beson gjithçka, shpreson gjithçka, duron gjithçka. Dashuria nuk mbaron kurrë. Profecitë mbarojnë. Gjuhët shuhen. Njohurit marrin fund. Sepse njohuria jonë është e kufizuar. Dhe e kufizuar është profecia jonë. Por kur të arri për sosmërinë, çka është e kufizuar do të marrë fund. Kur isha fëmijë, flisja si fëmijë, mendoja si fëmijë, arsyetoja si fëmijë. Kur bëra njëri i pjekur, flaka çka i përket fëmijërisë. Vërtet, tani shikojmë si në pasqyrë e në mënyrë të errët, por atëherë do të shohim faqe faqas. Tani njohuria ime është e kufizuar. Atëherë do të njoh plotësisht siç jam i njohur. Tani veç mbetet feja, shpresa e dashuria. Këto të trija, por se më e madhja ndër to është dashuria.